Prilli është afati kur skadon edhe marrëveshja e LSI-s me Partinë Socialiste, si dhe për regjistrimin e koalicioneve. Por pas shkarkimit të Ylli Manjanit nga posti i ministrit të drejtësisë, duket sikur tashmë edhe koalicioni i majt është vënë në pikpyetje. Opinionisti Ilir Kulla, i ftuar në emisionin Arena, tha se shkarkimi i Manjanit erdhi pas deklaratës së tij, kur tha se Sorosi kishte financuar reformën në drejtësi. Kulla është i bindur se Ilir Meta do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit dhe koalicioni është në dorë të Ramës. Nuk besoj që ka qenë as çështja e vettingut, nuk besoj që ka qenë as çështja e hashashit. Unë mendoj që arsye shkarkimit të Manjanit është një intervistë e Manjanit tek Sokol Balla, e cila drejt për drejt çoi në panik ambasadorin amerikan. Duke thënë që Manjani në cilësinë e ministrit drejtësisë tha reforma tha u bë tha me sponsorizimin e Sorosit dhe sistemit Soros, edhe me pagesën e Sorosit Shqipëri, me qëllim që t'i jepë pushtetit drejtësisë një pushtetit vetëm, pra Partisë Socialiste. Kjo situatë koincidoi edhe me vizitën e Metës në Amerikë, kur ai u kthye nga Amerika, kërkoi mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, pasi u gjet para faktit që nga ambasada e Tiranës kishte shkuar një kablogram që i faturoi çështja Balili. Metën e shikon një koalicion me Ramën? Varet nga Rama, sepse Rama është ai që ka udhëhequr këtë koalicion. Është kryeministri i vendit. Është njeriu që do të përsërisë një mandat të dytë si kryeminist. Ndërkohë që të njëjtën ambicie politike e ka edhe partneri tim koalicion. Hapur zëra që Meta kërkon edhe për kryeministër, domethënë njerëzit e tij afon. Ata garantojnë që Meta do të jetë kryeministër pas këtyre zgjedhjeve. Kryetari i Partisë Socialdemokrate Skënder Gjinushi thotë se partia e tij në këto zgjedhje do të jetë në aleancë me të majtët. Sigurisht që PSD-ja ka qenë dhe i mbetet të majtës. Dhe së nga përdoj gjithmonë dhe batutën që mas e rëshqet PSD-ja, po ne së rëshqasim në e majtë. E për isë vërtetës, PSD-ja historikisht në taktika elektorale ka gabuar, dhe ndaj vetës dhe ndaj nesh. PSD-ja në qovë se do arritë të kryoj një koalicion më të sinqert, më solid dhe më të majtë, po luajtë një ekip dhe të luftojmë, unë ka malë mos bësh gol ti, dhe ti ka alë mos bëj gollu, nuk fiton ndeshje. Por një tjetër propozim, si el kreu i lidhjes për drejtësi dhe progres, Elmas Sherifi. Unë ja kam thënë zotit Gjinushi, kam thënë zotit Milo dhe shumë miqë vetëmi, pse mos bëjmë në një koalicion më vete? Kjo pasa është... Pse? Pse duhet ecim pikrisht për atë që ju vetë jeni kaq kritik, dhe prapë duhet jemi të rreshtuar atje, thoni. Se qa për bëmëri a i? Unë kam qenë kundër... Unë kam qenë kundër politikave për të bashkuar vagonat rreth trenave që unë i kam quaj të vjetër, koha ka ardhë për të bërë një koalicion qytetar me përfaqësues real. Analisti Afrim Krasniqi nuk pret asnjë ndryshim nga këto zgjedhje. Nuk pret se këto zgjedhje të kenë ndonjë surprizë. Në kuptimin nuk do sjellin ndonjë ndryshim, madje edhe cilësia e parlamentit nuk do ketë sepse efekti i ligjit dekamizimi nuk do reflektohet te ky parlament i hershëm. Do doj kohë për të bërë. Kështu që edhe politikanët nuk janë përgatitur për të pastruar radhët e tyre, sepse nëse ata i pastrojnë humbasin mbështetjen financiare. Sistemi zgjedhor dhe partitë e reja ishin dy çështjet e tjera që morën vëmendje këtë të njëjtën në Arena.